Përshëndetje të dashur shikues të Radio Televizionit Alpse. Sonte në emisionin Integrimi kemi të ftuar një ekonomiste, por që më shumë kohë i kushton hobit se sa profesionit. Ajo vjen nga Prishtina dhe ka pak kohë që është në Suedi, pikrisht në Eslov. Por për kaq pak kohë ka pushtuar zemrat e ardhasësve me talentin e saj në pikturë. Shikues të dashur, bashkë me ne është zonja Emine Avdiu. Përshëndetje zonja Emine, mirë se erdhe. Mirë se gjej, faleminderit. Zonja Emine, për shikuesit tanë, na thuaj pse zgjodhët pikërisht Suedin për të shmenguar lulën nga Kosova? Së pari dua të them që fati më solli këtu të jetoj në Suedi, edhe pse nuk jam zhgënjur, sepse shteti suedez është një shtet demokratik dhe ka të drejtat e barabarta gjinore. Po ashtu mendoj që ky shtet të ofron mundësinë për profesione të ndryshme që njeriu mund të arrijë në të ardhmen e tij për shembull. Keni mbaruar ekonominë. Pse ky pasion kaq i madh për pikturën? Unë me profesion jam ekonomiste, por kam lindur dhe jam rritur me artin, kështu që e adhuroj dhe e dua artin gjithë një. Mirë po të them drejten, gjatë viteve të 90-ta, ka qenë një konkurencë shumë e madhe për të pranuar në një fakultet akademik të arteve, kështu që kam vazhduar në një shkollë profesionale, me trajnime të ndryshme, ka qenë trajnimi për teknik, për dizajnet ndryshme, për piktur. Po ashtu gjatë asaj kohë kam bërë edhe shumë vizatime në përmure, në përkopshte, në vizatime të ndryshme për fëmi. Ju keni shkruar edhe poezi. A e keni të publikuar në ndërkund? Kur të flasim për artin, do të thotë përshkruan virtyte të ndryshme. Pra, poezia është pjesë e artit, kështu që e adhuroj dhe këtë. Unë kam shkruar poezi të ndryshme dhe vazhdime shkruaj. Disa nga këto veç janë publikuar dhe njëra është e veçantë, e quajtur Libri Em. Kjo ka qenë në gara me gjitha shkollat e mesme në Kosovë. Dhe veç jam shpërlyer me një çmim. Na thuajnë njërën nga poezit tua. Po, vetëm nëse se kam harruar. A cali? Libri Em, jam i letë si penja, nuk të zëvend shumë, por të lutem ty, mos më lërë në gjumë. Kam dritare shumë, nëse ti hap, ato kanë stoli ty të sillin fatë. I mbani me ndërri me tani, sa piktuara keni primuar dhe gjithsej? Tash, deri me tani, kam hapur 5 ekspozita dhe për afërsisht dykon mbi 100 piktura i kam bërë. Nga këto janë disa dhe që kam punuar me porosi. Aktualisht, për tani jam duke punuar në ekspozitën e radhës që do të hapë në muajin tetorë gjatë këti viti, dhe aty prisim të paraqisim 10 piktura dhe do të ketë një përshkrim madhështor. Zonja Emine, tani do shohim disa piktura tuajat dhe mundësisht të na shtjelloni për mua dhe publikun tonë. Kjo pikturë, do me thonë, është e ka përmbajtjen e luftës. Kjo ka qenë vesh në ekspozit e ekspozuar. Këto e kam paracitu pra vdekja nga prej vdekjes në vdekje. Kjo do me thanë që populli ka nik prej vendit vetë dhe jënë mundu të që shpëtojnë përmes detrav dhe kanë vdekë në detë. Kjo është përmbajtja e kësaj. Kjo tjetra është gjallërie e një qytetit bukur si që është New Yorku. Në këtë pikturë e kam paraqitur të gjitha rasat e njerëzve, të gjitha profesionet e njerëzve në teatrë, si që duken. Kjo pikturë këtu? Kjo është një pikturë e porositur,
që kam punuar me porosi, kështu ka pronari ka zgjedhur vetë. Po, është si, është baleti, do me thonë balet është. Edhe kjo po ashtu është me porosi, punuar me porosi. Edhe kjo një balerin? Po, është edhe kjo një balerin. Do të lutë që regjisë të vazhdoj me tjetërën? Kjo piktur është punuar veshmas për festën e pavarësisë së Kosovës, të cilën e kemi festuar në qendrën kulturore të diasporës në Malmo, po. Dhe aty e kam pasur një, kam shfaqur një ekspozit dhe ka qenë me veshje kombëtare. Kjo është veshja kombëtare e Rrugovës. Këto piktura janë të punuara me ngjyrë akrylik. Po kjo, çfarë na thot? Në këtë pikturë kam paraqitur lirinë e femrës dhe sigurisht është murgesha. Murgesha do me thonë, kum dashi edhe murgesha e donë atë lirinë e vetë. Do shta e donë Zotin ma shumë se vetën, por donë edhe lirinë e saj. Edhe me fustan të barë dhe kum paraqitur lirinë e femrës. Shkoj me tjetër në regjia? Në këtë piktore kam përshkruar lirinë e familjes, lumturinë e familjes, si qëtu këtë familja shëndosh. Pra dy prindrët me fëmin e saj, si duket lumturia e një familjes. Shkoj me tjetër energjia? Po, kjo është një vajzë shqiptare me veshje kombëtare. Këtë e kam paraqitur si simbol për festën e pavarësisë së Kosovës. Dhe kjo ishte po ashtu ekspozuar në qendrën e diasporës në Malmo. Kjo është bërë për festën e Shën Valentin. Gjatë asaj kohë kam pasur edhe një ekspozitë e hapur në një butik aty në Eslovë. Dhe dëshira ime ishte të simbolizoj festën e Shën Valentinit. Po kjo pikturë që unë se kuptoj? Po ashtu dhe kjo është një liri e femrës dhe kjo ka qenë ekspozuar për datën e Shën Valentin. Ka shumë ngjyra? Po ngjyrat simbolizojnë lirinë e femrës, dëshirat e femrës. Dhe ngjyrat simbolizojnë ngjyrat e dhesta, ngjyrat që shkëlqejnë. Do të lutë që regjisë të vazhdoj me tjetërën? Po, edhe kjo e ka përmbajtjen e Shën Valentin, simbolizon pra Shën Valentin. Femra me fustan, ngjyrë të kuqe, dëshira e vallëzimit, lumturia e femrës. Kur femra dashurohet. Tu jemi në Medborjar Hyset në Eslovë, pra është qendër kulturore suedeze. Këtu e veç ishte ekspozita ime e hapur, një muaj, gjatë një muajit. Ka qenë në shtator 2019. Kjo ekspozit ka të rrequr vëmendje jashtë zakonisht e shumë banor në Eslovë. Lutem ndalo pak, sepse jam shumë kërështarë me Edith. Okay. Realisht kemi Kosovën, El Salvadorin, Gjilanin, mes El Salvadorit dhe Sferje. Po. Janë sigurisht janë vende ku ke qenë ti, apo si e ke përshkruar këtë pikë? Këtë e kam përshkruar, sepse kjo është bërë me porosi. Një grua shqiptare e ka porositur dhe unë e kam punuar ashtu si që ajo ka dëshiruar. Dhe ishte shumë e knaqër. Do me thonë, ajo është e Kosovës, po. Ajo është e Gjilanit, është e martume me një person nga El Salvador. Edhe familjen e ka nga Istanbul, e kështu është. Dhe ashtu e ka shprit dëshirën e saj për gjitha vendet e që i përket asajna të futen në këtë piktur. Edhe kjo është simboli Shën Valentin.
Jam munduar të paraqes me lule, me ngjyrë dashurie, me ndjenjat dashurie të saj. Po, në fakt është ujvare, por unë këtë pikturë e quaj si Gjungël. Kjo pikturë ishte në ekspozit dhe këtu kam shprihur si lloj gjungle, po ujvaren e kam shprih si simbol lirie, si ujvare, dhe kjo do të thotë që edhe në gjungël mund të ketë jetë. Ndërsa këto ishin ato pikturat po, dhe vdekjen e vdekjen? Po, këto veç kanë qenë në ekspozit, si që shijet. Pra, do më tonë, këto ishin që konsideruar disa pikturat piktorës që kemi në studio, zonë e Selina. Zonë e Mine, ju sot keni të hapur një ekspozit në Eslov. Ku është e ekspozit? Si mund të gjenë artëndashësi? Në cilin adresa, po në cilin vend? Ekspozita tash është e hapur në një butik në Eslov. Butiku quhet Gord Handlaren. Është pronarja suedeze dhe ajo ka është si lloj restorani, por në përgjithësi çet edhe produkte të piktorëve, të arkitektëve të ndryshëm dhe nëherë për nëherë aty gjendet dhe mund të shikojnë. Por jashtë zakonisht ajo ka të rjek edhe vëmendje tek banorët. Ka... Si varion qmimet e pikturëve tua? Nga deri? Apo edhe varet nga piktura? A të flasim me kruna të suedis, apo me euro? Sikur. pasi jetojmë në Suedi, atëherë flasim me kruna të suedis. Prej 500 kruna dhere në 5.000. Dhe më të në 5.000 është më është rejta? Po. Ok. Dheri sa ju me një kaqë shumë në pikturë, realisht e keni edhe një punë tjetër. Sa ja dilë? Sa keni mbështetjen e bashkëshortit për fëmijën për në këtë rast? Angazhimi i familjes time dhe për kraje tyre, më ka bërë aq të fortë dhe unë jam sot ku jam. Dhe shpresoj dhe do të mundohem që puna ime mos të ndalet asnjëherë. Dhe gjithmonë të mundohem të arrij qëllimin tim dhe të tregoj talentin artistik. Pasi që jemi në fund të emisionit, çfarë mendoni për radiotelevizionin e parë dhe vetëm shqiptar në Suedi, televizionin Alpsej? Kjo është një hap shumë i suksesshëm, mendoj, dhe është pritur jashtëzakonisht shumë mirë ndaj gjithë shqiptarëve kudo që jetojnë në botë. Dhe shpresoj dhe uroj që të keni suksese sa më të mëdha në televizion. Mesazhi juaj për teleshikuesit tanë, lutem. Mesazhi im për teleshikuesit në televizion është që ta duan artin, sepse arti është një dritare e jetës, që shfaqe pozitivitet dhe paqen shpirtërore. Dhe mesazhi im është për teleshikuesit, mesazhi im për teleshikuesit është që të gjithmonë të mundohen të luftojnë me atë që kanë, sepse do të arrijnë shumë. Zonja Amin, faleminderit që ishit dhe ndatë kohën tuaj për teleshikuesit tanë. Faleminderit edhe nga jo dhe për ftesën që më bët. Pra, shikues të nderuar, këtu ndahemi bashk, ishim me piktorin Emine Avdiu. Natën e mirë dhe mirëpafshim në të premten tjetër.